Në fakt, të duhet jetë e lehtë që motrat të hynë tek lëkura njëra tjetrës, sepse më shumë se kushdo tjetër ato njohin njëra tjetrën. Dhe për Aulonën dhe Kledian, ne menduam që të ndryshojmë pasionet, pra t'i fusim në pasionet e njëra tjetrës. Jo, jam shumë mirë të pasionim. Okej. Edhe unë të jemi. Me gjitha të, ka qenë e bukur edhe argëtuese ai momenti kur ne xhiruam dhe unë ftoj miq të ndjekim së pari Aulona Mustën në pasionin e motrës së saj, Kledjas. Është interesant. Unë të bëja çdo gjë, vetëm të përdor mashën, nuk është pjaftër, edhe të bëj flokët me onde, është të mashme. Gjithmonë ka qenë Kledja ajo që mi regulonte flokët. Sepse unë nuk kam ditur kur. Ja që e bëra një... Përnda e kam urryr gjithmonë. Po fundu e më shumë e djegur se dhe flok të bëra. Besoj tani e kuptoni arsyen pse unë në jetën e përditshme thuaj se nuk lyem fare, sepse rezultati është ky. Thjesht nuk bëj për këtë punë. Nuk bëj për këtë punë. Mirë, ti e argëtuar. Kjo ka rëndësi. Po, u argëtova. Ty edhe pse në fakt edhe për vajza, pjesa më e vajzave me kapi është një pasion, është një argëtim, për mua është stres, më së shumti, sepse realisht nuk më pëlqen, nuk di, nuk njoh firmat, Kledja për shembull, di çdo gjë, del ky make-up-i fundit, çfarë do lloj produkti bukurie, ndërsa unë fare. Kledja, ti e ke pasion. Pjesën e grimit, flokëve? Po, mund të ngrihem dhe 2 orë përpara në mëngjes, vetëm të bëhem gati dhe të jem kur të dal të jem e lyer e rregulluar tamam. Edhe bën grimin vetë në të shumtën e kohës. Një nga arsyet pse debatojmë, domethënë, është se lëmi takimin gjithë se tani që duhet të jetë në punë orën 9, vjen në 9:30, sepse edhe pse është ngritur në 6 për t'u lyer prap, është bërë bosh. Dhe ndërkohë në punë është vetëm me mua, dhe unë do ta shoh. Jemi me veten, kjo është e rëndësishme. Po, patjetër. Po, të ndihesh mirë me veten. Okej, ndjekim miq edhe materialin e Kledjas, ndërkohë ju e dini tashmë të gjithë pasionin e Aulonës, kështu që Kledja është përpjekur që të bëjë disa gjëra nga pasioni i saj. Përpiqem çdo muaj e filloj, po nuk ja dal dot deri në fund. E rëndësishme është që ke filluar të përpiqesh, dikur do t'ja dalësh. Kevin të kupton shumë mirë.
Edhe unë në fakt e fillojmë themi të hënë do fillojmë palestrën. Pastaj ikën prilli, ikën maji, ikën dhe vera, edhe pastaj themi në shtator do fillojmë patjetër. Dhe nuk fillojmë kur. Në çfarë të hënë do filloj? Nuk e përcaktojmë. E sigurt është hëna. Ndjekim miq edhe materialin e Kledjas është interesant edhe argëtues. Edian. Vajza nuk duhet të marrin shembull këtë gjë. Nuk duhet të marrin shembull vajza këtë gjë. Jo. Okej, në rregull. Ato kanë ulonën për këtë pjesë, po gjithsesi mua ky material më ka pëlqyer pafundësisht. Sepse ti ishe originale në atë mënyrën tënde, shkove me për të bërë vrap, gjithë entuziazëm, e bukur e veut, e grimuar, edhe me vete me një ushqim të vogël. Me merr teoria se do sforcohesha shumë dhe ta kisha për siguri. Luna, është komplet kjo jashtë çdo rregulli të mirëmbajtjes të ushqimit të shëndetshëm. Bëj vrap me ushqim me vete. Me çfarë ushqimi? Si të mund të mbaj për shembull një shishe me ujë ose një karrot. Jo, atë që kishte. Po, gjithmonë. Por një tjetër gabim, domethënë fatal, që të shkosh siç fan dhe pa kur para në lidhje me make-upin, domethënë, pasioni i madh që ka për make-upin e bën që edhe për të stërvitur të shkojë lyer edhe një gjë që nuk duhet të bëhet. Kështu që